Një 23 vjeçar I shpadhur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet italiane është arrestuar nga policia në Durrës në kuadër të një operacioni të përbashkët kundër kriminalitetit. I riu Latit Biba u vu në pranga me qëllim ekstradimin drejt Italisë pasi ndaj tij ishte lëshuar një urdhër arresti ndërkombëtar në muajin mars të këtij viti. Sipas autoriteteve italiane, Biba dyshohet se ishte pjesë e një grupi kriminal që ushtronte aktivitet në fushën e prodhimit, shpërndarjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Për këto akuza I përballet me procedim penal, sipas legjislacionit italian për vepra penale të prodhimit dhe shitjes së drogës, si dhe pjesëmarrjes në grup kriminal. Arrestimi u realizua në kuadër të fazës së radhës së operacionit ndërkombëtar FAST, I cili po zhvillohet nga policia e shtetit në koordinim me strukturat ligjzbatuese italiane. Pas ndalimit të 23 vjeçarit, Interpol Tirana ka nisur komunikimet me autoritetet homologe në Rom për të përfunduar procedurat ligjore dhe ekstradimin e tij drejt Italisë.